bon tri vjet, e as djali ma, as i dyti su kthyen pe gyrbetit. Ku ta dish, ndoshta kanë gjet ma mire, s'dojnë mu kthyen katun me jetu. Po, po, mire ki po. T'pakten t'ishin lajmru di kabre bur, t'kallzon që jenë gjallë, shnosh, se për tjetër s'pa e kom gajle. Mirë, janoj grue, se e keqja me neran, mirë të vesh. O, dhash, zotit jenë shnosh e mirë. O, njeri, mu ka pike dhe kjoj vogli. Thamë, uj babes, apo mja pleme shku ngërbete me fituaj. E unë fjallën e qova në ven, t'kallëzova unë njeri. Do me thonë, po dojnë me nalon vete, edhe kjo e pas kasos me shku. Po grue, më mirë është mi dhonë leje, se me shku pa leje, djali. Edhe unë po thamë. Unë ambarë. Marë pa që birë. Marë pa që birë. Babë, kam vendosë edhe unë me shku në gurbet me fitu. Herlikov, birë. Se kjo puna jonë ka tonë është vetësa me me gjallë. Pra ndaj po du leje prej teje se pa leje në tande kam bën se luj. Do me thonë për në leni vetë. Lenë prej me e keo, birë. U ti nana ma banë halal. Për që shjëmër e birë? A, kovë nanës, katë më katë. Vesh një punë për du me t'kallëzu, o birë. Vlaznit tu, kur janë njësë për ngurbet, ju kam dhanë ka 100 grosh. E tashë së më kanë mërë. Vesh 50 grosh i kamë. Për atë punë hiqë më së mërzit, se së më duon ma shumë. E ti nanë, ba mi teshat gati e pak bukë se nesër kësë me du më njësë. Po me dhe birë. Hajtë, hajtë se shkova se po më presin shokët. Hajde o njeri, se duhet me i bët djallin gati. Hajde, birë. Mi e për në më. Hajde, birë, nësë. Beq mirë, balë. Dëmë barë, birë. Mes në harra. Dhe mbarë birë jemë, e pa që në fakë nanës. E më këthesh nanës shnosh e mirë. A bre nanë më së mërzit. Hajtë, mbet që i mire, zoti ju rujtë. Si e djali të kopë. O njeri, ki drejt. Thank you.
Tumlaqeta. Tumlaqeta. A e keni një otë që të flejë sonde? S'kam otë, bosh. E kam një po mbrenda një gjenaze. Aha. A kur ka vdeka njeri? Ka 4 dit. Po pëse keni shtin dhe? Se kemi shtin valla se po duhun 50 grosh. Që? 50 grosh, shtin e në dhe. Falim der, falim der. Hajde bujru. Dek me ne hoqëm pre ode. Oden e pastru, tash mundesh me shku në odën tane. Son shkove më varot gjenazëm. Falim ndirit. Ku e të shku, o trem? Valla jam nis ngurbet me fitu. Aha, shumë mirë. Po, edhe unë ngurbet jam nis. Po, a band vlaznohemi e të shkojmë bashk? E qka të fitojmë, i ndajmë për gjysë. Pse jo? Prej sot e tutje të kam vla. Qka të fitojmë, ndojmë bashkë. O, popu! Mbreti shok! Ku se merë qikën e mbretit, do t'i njatë pasulit nove! Mbreti thot, kush e merr çikën e mbretit, do t'i jap pasuni të madhe. O, popull, mbreti ka thon, kush e merr çikën e mbretit, do t'i jap pasuni të madhe. Mbreti ka thon, kush e merr çikën e mbretit, do t'i jap pasuni të madhe. Kush e merr çikën e mbretit? Ha bre burr, çka kjo punë kështu? Edhe çikën jap ka për grua mbreti edhe pasuni me ta. Mbreti ka një çik, që ka gjarpni në bark. Kush e martu me çikën e ti, nuk ka qu mon saba. Pra nej kur kush po do mu martu me ta. Mbreti ka thon, kush e merr çikën? Ti thuj te lallit se ti do ta marrsh për gru. Qysh bre burr? Prit pak. Fol. I thuj mbretit se unë do ta marr për gru bijen e tij. Shumë mirë. Shkojmë te mbreti atëherë. Hajde. Fani madhni, një djali jashtë thotë du me u martu me qikën e mbretit. Shumë mirë. Thuaj le ty. Si urnon.
Të në gjatë jetë a madhni. Cili për juve dy don me u martu me bijën teme? Unë madhni. Ti? Po, unë du më martu me bijën tënde. Dhe që du dy odat në gjituna, njana me tjetërën. Se? Se ky shoku jem, ka me flit në odën tjetër, afër meje. Shumë mirë. Do t'ja bëjmë qaren. Shkojmë bi. Sokol, qohu se s'bardhi drita. Hajde. Shi i gjarbni që i kish pas në parke pje e mbretit. Gjarbni? Po, ato i dilin prej goje, une i vrava. Hajt që ko bëhu gati, hajt. Madhni! Dhondri është gjallë, madhni! Edhe në dhomën e qikës të i plot gjarpni të vram. E bia ime? Bia gjallë është nosh? Shko shpejt, e thujo t'vinë këtu. Shpejt! Si urnon! Gjatë jetë o madhni.
kalzoj te lali, se i pas kini vra gjar prit, që i ka pas bia jeme në bark. Ju lumt. A doni që bëj një palat këtu afër meje, apo doni me muë me jetu e në palat? Ju falemderit, mazni. Do t'ju bëj këtu, afër meje. Ju falemderit. Po ne jemi nisë në gurbet me fitu. Unë ja kam dhanë fjallën babës dhe nanës se do t'kthejmë shpi, vesh sa t'fitoj. Nuk mundin. Mirë. Fjallin ju kam dhanë, dhe t'a mbaj. Bijën teme, keme marë për grue, a edhe pasunimete. Shkojmë pra. Qka të gjithë që e këtheve karosin e mbretit? Kështu do të lodhemi në kam? Ashtu duhej. Nuk bënd të ndryshe. Nuk desha të nësho karosieri i mbretit të enda pasurin për gjysmë, ashtu si që marrën vesh. Po ajt ulemi pak e të pushoj. Ja, këtu do t'ulemi. Ullu? Jo, s'pullem, për i n'kam. E pra, i erdi fundi. Ta ndaj mallin, ashtu që morëm vesh. Ani? Qo u mbaje? O pse? A u morën vesh gjithë shka shka të fitojmë, të ndajmë për gjysë. Qka ke kjo dhe burë? Ky është e gjarpli i fundit që e patë në barkë. Mali dhe gruaja, qofshin falë se mua nuk më duhet. Unë jam ai vdekuni që kështë mbetur pa ushtin dhe. E ti i dhe 50 grosht e fundit që të më varrosin. Zotë ju dhasht shëndet e jetë të gjatë. A dhe shkojmë fisnike.